الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. تندرور جمالي يمين وارغون حديث بتا محمد صلى الله عليه وسلم تسلتي كرمبولور إمام إشور إمسلمان وإمام بخاري رحمه الله në librin e ti El Edeb ul Mufrad, të cilin e ka vequar nga Sahihul Bukhari për të vequar një karakter të muslimanëve, dhe ajo është edebi. Andaj në mesin e këtyre haditheve të shumta që i përmendëm e sjelli kapitullin e cila është baza e këtij libri, ku tha Imam Bukhariu babu husnul khuluq, kapitina e sjelljes së mirë, me të cilën pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ishte dalluar nga mesi të gjithë pejgamberëve. Ishte daluar nga mesi gjithë njerëzimit. Nuk është bërë më i mirë Muhamedi alayhi salatu wassalam nga mesi të gjithë njerëzve, posa karakteri i tij ka qenë shumë i mirë. Andaj dietarët thanë, për shkak se e jashtëmja quhet khalq, e brendshmja quhet khuluq, ne nuk kemi gjetë asnjë ajet që Allahu ta ketë lavdruar Muhamedin alayhi salatu wassalam me pamjen e jashtme. Me gjithë se ka qenë shumë i bukur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu na mundsof me e takun xhenet ya rabbal alamin. Mirë po, me çka e ka veçuar Allahu pejgamberin alayhi salatu wasallam dhe e ka dalluar me sjellje. Andaj tha Allahu xhele xhelalu në Kur'an, wa innaka la ala khuluqin azim. Ti o Muhammed e ki sjelljen e lartë. E than dietarët khuluq çka është? Than ajo formati, ajo e pamja e brendshme njeriu. Andaj ti gjenë njerëzi se si bezdisën prej të metave të trupave të vetë, e nuk bezdisën nga të metat të sjelleve të tyre. Atë vjen kesh dë njëherë që së ne kontrolon vetën. Atë vjen kesh dë njëherë që fol pa u dash me fol. Atë vjen kesh dë njëherë që gjua jo të formulon shumë ofendime dhe sharje. Atë vjen kesh dë njëherë sjellet e tua nuk korrespondoj me sjellet e Kur'anit dhe sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. A mërzitësh ti do njëherë që sjellja jote nuk është ashtu si që e donë Allahu subhanahu wa ta'ala? Sikur që mërzitësh dhe rrim para pasqyrës me orë të tëra, ndoshta vetëm për ta zbukuru pamjen e jashtme, e ndoshta ajo pamje e jashtme nuk i pëlqen askujna. Andaj, pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam në një varg të fjalëve të tij ishte qenë shumë i zellshëm që t'ua rregullon muslimanëve pamjen e brendshme. Andaj tha alaihi salatu wassalam, nuk ka diçka që e ranon peshorën pas tauhidit dhe imanit, nën kuptohet se sa sjellja e mirë. Sjellja e mirë. Pastaj në hadith tjetër tha pejgamberi alaihi salatu wassalam, për para kësaj na para se me e tregu këta, tha Abdullah ibn Amri, kur pejgamberi sallallahu nuk ka shoh, kur pejgamberi sallallahu nuk ka formuluar fjalë të dyta. Andaj nuk ka mundësi dikush me qenë afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e as sunetit të tij, ndërsa gjuha e tij kullon me fjalë të liga, kullon me fjalë të pista dhe të liga. Si ka mundësi ai njeri pastaj i njëjti me thënë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Kur e kanë përshkujt Imam Ahmedin dhe kanë thënë pse Imam Ahmedi u bë imam i muslimanëve, thanë sepse ai çka ka bë pejgamberi sa mkete ka bë. Ka thonë qysh që ka bo, ka thonë gjdo të vogël dhe gjdo të madhe, kur imam Ahmedi su ka sho. Për që ta është imam, për që ta na nuk jena imam si aj. Se ti shahësh, ti ala kanalet e tua ka dombeti atje që janë të përzijera me gjera të liga. Andaj që ka tha Abdullah ibn Amri, lemje kunin nebiju sallallahu alaihi wasallam fahishen, wala mutafahishen, kur s'ka sho, as ka linzi,
e leje moru në Zot me e pas tabiat. Pastaj çka tha, e kam dëgju për nga meri sallallahu alaihi wasallam duke thanë, khijarukum e hasinukum akhlaqa, matë mirë të pijuve janë ata që e kanë sjelën matë mirë. Sot njerëzit janë mësue dostave të vetë, mi thonë, kja ma i miri. Kusht ta marë që ja ma i miri vëse kiri dost të ja? A veç se ti e ki dost të ka, ka bashku fati, ki ka na ma i miri. Mësani ti e shem mas një vjetë dhe thotë, ja besi shkon ki kërkush. Mësani pa, jo, as qashtu, as qashtu. Khijarukum e hasinukum akhlaqa, Allah e vendos kusha ma i miri. Ma i miri është ai cili e ndjek Allahun dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe e ka sjellën e mirë dhe e ka tërbijen e mirë dhe ka karakterin e mirë dhe i ngjan pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në sjellje dhe fjalë dhe urti dhe gjërat të cilat ka ardhur me to pejgamber alajhi sallallahu alajhi wasallam. Hadith tjetër që tha pejgamber alajhi sallallahu alajhi wasallam, në sjelljet e mira shikoni njerëzit gjithçka e mundon më ofru mangat përveç sunetit për nga merit alai salat dhe selam. Një ditë për ditë ju tha për nga mesam njërzve, a do një ju mu ka në afurmue në khiret dhe më të dashurit të unë në dunja? Tha në poja Rasulullah, tha atër të dini se mas shumëti që i du pi juve, vini rejku që të folë Muhammed alai salat dhe selam, mas shumëti që i du pi juve dhe ma afur që Allah i kam i me afru mu me zlis ditën e kiametit janë kush? Zakoni që tu shka pritët, falet namaznat e shumë, apo, jep sa da ka shumë, jo, në asë një allë nuk e tha. Qka tha? Tha, e hasinukum akhlaqa. Ata qka i kanë sjellit më të mire janë mangat muë. Ata qka janë më sjellit më të mire janë gatë, mangat muë. Kishte sahabi që faleshin më shumë se Abu Bekri, ama Abu Bekri në kishte mangat. Kishte sahabi që faleshin më shumë se Omer ibn Khattabi, ama Omer në kishte mangat. Pse? Sepse ata me sjellje i ngjasonin me pejgamberin alayhi salatu wassalam. Ka sahabe plotë si Abdullah ibn Omeri, djali Omerit falej natën më shumë se Omeri. Ama pejgamberi sa më çka tha, më kon pejgamber me armë së mua, i shkon Omeri, ama me mua përfundohet kjo punë. Do më thon me çka e ka marr pejgamberi alayhi salatu sallam? Me karakter. Me karakter. Andaj tha pejgamberi alayhi salatu sallam në hadith, krejt mesazhi jam rrumbullaksohet në skuar, kam ardh tham ja undrej moralin. A mund të para mendu? Pishtat palqive e ka që Allahu Gjibrailin te Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe për çka? A më nëshme para mëndu sot një njëri marë pi Amerike, pi Australie, pi Kine. Një njëri për shimull pasanik ose kuj di shka delegacion. Edhe me thonë këshirë veç ku marë mi ju thonë mësë rejni. Apo ishka në madhe. Për para mëndu Allahu e ka që Gjibrailin, shko Muhammed në resja u moralin njërzve. Sepse ata me moral janë njërës, jo me pamit e jashtme. Jo me, me pamje të jashme. Pamja e jashme nuk argumenton. Me paskon pamja e jashme që argumenton që e njeri nuk i kish gjegë Allah uftira në gjenem. Nuk i kish gjegë Allah uftira në gjenem. Ama e mbrenshmja ka dhënë qka ije. Për këtë asyje ka ardhë në hadith në Sahih Bukhari, se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam ka dhënë hadith, ditën e kiametit del Ibrahimi me babën e vet, edhe i dhimët Ibrahimit baba i vet se ka mor udhën për gjenem. Allah në rypi gjenemit. Po atje nuk shpëton atë se ki Ibrahimin djalë, asë nëse e kije Nuhun babë. Nuk shpëton kur gjo, veç vepra jote. Edhe Ibrahimi thot, ja rab, ti më ke thanë muë se s'kime më korit, ku ka më të korit me se baba jam me ingjenem. Atëherë, Allahu Gjellola ja merë trupin Ibrahim, babës Ibrahimit dhe ja largon edhe i metë shpirti. Thot për nga mërë selam, kur t'ja shofë Ibrahimi babës vetë shpirtin, shpirtin e bishës. Atëherë i thot Ibrahim a.s. Largoma, largoma. Me na inzirë Allah o neve plot për neve trupat dhe me jallon shpirta. Qëfar shpirta jesna? A jesna shpirta shtaz, a jesna shpirt njerëzi. Andaj tha për nga mberi a.s. kam ardhë me ja u plotësu akhlakin. Kam thanë shumë brej ulemave me ja u plotësu njerëzi lëk. Kun që ajo që ka njerëzi lëk? Sepse na jemi njerëz me të bërënë shmën tonë, jo me të jashtë mën tonë. E jashtë me ashtë që nga sa për mu pa. Për këtë asyje ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, hadithi që kanë thënë, Imam Muslimi, Zoti nuk ja u shikon juve trupat. S'na i shikon Allahu trupat. Po ja u shikon juve zemrat dhe veprat. Andaj tha alayhi salatu wassalam, se gjëja më e rëndë ditën e kiametit që peshon pas imanit cila ha? Sjellja, sjellja e mirë. E lutim Zotin e madh Xhelle Xhelalu, që Allahu ti pastron sjelljet tona, të gdhënë sjelljet tona.
të bën cilët tona që të jenë në përputhje me cilët e Muhamedi sallallahu aleyhi sallem. E lusim Zotin e madh Gjelle Gjelalu që Allah mës ta i dhënohët neve as në dunja as në akhirat. E lusim Zotin e madh Gjelle Gjelalu që Zotin jonë të bare kjo e tëra në banë musliman të devatëshëm. Ti kemi frikën Zotin Gjelle Gjelalu hu, mës ta hajnë haramin, ta hajnë halalin, ta bajnë farzin të largohme gjërave të liga. E lusim Zotin e madh Gjelle Gjelalu që Zotin jonë të bare kjo e tëra në ingrit tërbije tona lartë. Ta ingrit edukatat tona lartë, të ingrit cilët tona lartë. E lusim Zotin e madh Gjelle Gjelalu që Zotin jonë të bare kjo e tala muslimarët këtë që në Allahot të ndihmon, fukaras, kamlorë, nevojtarë, bënjak, jetima, të veja, të zhjithve Allahot të jep nga rahmeti vet dhe mëshira vet, edhe neve bashkë me ta. E kulu, kauli hadha, wa astaghfirullahe lija, wa lakum fastaghfiruhu, innehu hul gafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فقد قال عز من قائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين اللهم حسن خلقنا اللهم حسن أخلاقنا كما أحسنت خلقنا اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم أصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيموا الصلاة.